ne e di mediat e dim, po i rikujtojmë edhe për publikun, Poli, sepse kur dëgjojnë ish deputetin socialist, sigurisht që me të drejtë pyesin, po... Po këtë bënë shumë mirë që të dolën deri në një farë faze, të faktën emra, për shumë, problem tjetër i gjukatës, i shpakët i gjukatës posaqme, i cili nga ka ndodhur disa erë, të nuk është urdhri pa që drejtojt dhe leshën dhe prisni të tjere të tjere. Kjo së duhet përsëritit, ata duhet të kontrolën dhe, sepse për jeshtë të së vërtetës, kjo është një operacion në fillim, në zemër të ti, nuk është kaj, por aty ka shumë element, përveç të prokurorisë, përveç sekretareve, janë dhe avokatët, sepse ishin masat, dhe normalisht që dosja shtove në duar të avokatëve, por mënyra se si ta do ndalojnë detaje po kasë, sepse kërten që është në veprim, kërdoj që dëgjon një element të saktuar, dhe në lidin, largojnë dhe aji ose merë masat, dhe në të në një farë mënyre, me akuzojnë për tonë për të konspirime dhe konspirime ja ku fundohë. Gjdo të qarë në gjarë që të tim kur të për interesin publik, me aftoni në emra, dhe tonë po përstaj detaje, telefonatët, të tjere, që janë akoma në tim, e besoj se ka në një interes të matë publik, përveç të etimi deri sa të mbyllë dhe të darim në gjukata. Po, pa tjetër, emri është deputetë, i ke dy ishë deputetës, dhe fisin raja, që është akoma... Pa, kushëriri deputetit që është aktual? Po, që dalin sërish, që dalin prapë, e tjere, në dinin time ka dhe të tjere, dhe është vetën fillimi, kështu që pa tjere që përbën interese, dhe të kuptoj popullin shqiptar, dhe ne kemi përgjësirtja përtojmë se sa i lidhur ka qenë korupcioni, shumë por politika me krimin e organizuar, dhe me korupcione. Pasaj sepse ka ndodhur kjo është analizë tjetër. Okej, dakord, po...